po them 3 muaj me lërinë e shkohës mes me gjimnazeve, pasi vërtet jeni një ekip jashtëzakonshëm, jeni një ekip që ne hedhim energji dhe shpresojmë së gjithë bashku me këtë energji pozitive që kemi të ecim akoma më shpejt dhe të gjithë bashku ta çojmë lërinë e shkohës mes në një ndërstruktura më të mira, jo vetëm Tiranë, por në gjithë Shqipërinë.